Përshëndetje klasa e 7, sot në lëndën e muzikës, tema që do të trajtojmë është për termat dinamik. Që janë termat dinamik? Përveç termave muzikor që kemi mësuar, deri tani si adagio, andante, moderato, allegro, kemi edhe shumë termat të tjerë muzikor, që tregojnë shkallën e rritjes ose të zvoglimit të shpejtësisë në muzikë. Këto terma quhen dinamik dhe janë terma ndërkombëtar. Zakonisht ata shkruhen në krye të partiturës së pjesës muzikore. Tani do të vijojmë me karakterin e një pjese muzikore. Karakteri i një pjese muzikore ndryshon në varësi të mënyrës dhe të shpejtësisë së ekzekutimit të tingujve. Kështu ekzekutimi i notave në mënyrë të ngadalë dhe të butë na jep një ndjesi të ëmbël, të qetë dhe melankolike, ndërsa muzika ekzekutuar shpejt dhe me nota të forta shkakton ndjesi gëzimi, feste dhe gjallërie. Për të shprehur më qartë karakterin e pjesës muzikore, termave të mësipër u bashkohen edhe shenja të tjera, duke krijuar shprehje të tilla si, për shembull, allegro spiritoso, allegro alla marcia, andante espressivo e të tjerë. Për të ndryshuar shpejtësinë fillestare të një pjese muzikore, përdoren terma të tillë si rallentando, që në gjuhën muzikore do të thotë duke ngadalësuar shpejtësin, accelerando, duke shtuar shpejtësin, a tempo, kthim në shpejtësin fillestare. Kjo ishte edhe tema e mësimit për sot. Faleminderit për vëmendjen.